prishëm. Mirë se keni ardhur në këtë ngjarje madhore. Mirëmbrëma të nderuar qytetarë të Klinës, mysafir, miq, pjesëmarrës nga të gjitha viset shqiptare. Përshëndetje barësit e ullheqës e institucione u komunale, në krye me kryetarin e nderuar profesor doktor Zenon Elezaj, në nënkryetar profesor Besim Hoti, kryetari kuvendit komunal Fadil Gashi dhe drejtori të detyrimit komunës, organizatat e dalera prej luftës së ushtrisë lojtare të Kosovës, organizata veteranëve të luftës, organizata familjeve të pagjeturve, komandantin Hisni Shabani, Lahi Ibrahimi, komandanti Rejsh Berisha, Smaj Latifi, Kleri Fetar, fort i respektuar Bacalil dhe familja madhe Krasnici, u apa që me ndërë t'i kujtojmë bitu herojnë tanë, bashkadetarë nga gjitha trojët shqiptare dhe diaspora, dashamirë të traditës, kulturës, trashëgimisë dhe folklorit burimor. Njëherit ditë se ky festival i kushtohet jo vetëm njërit prej komandantëve më të zotë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, por dhe njërit prej apsotëve më më zotë këngës folklorike burimore. E kujt tjetër, po së zani tamël të mujës e beqirsefës, kur ja krisnin këngës në betejat luftës. O ma i Shqipni, mos thuj Marova, se djem tu hala janë gjallë, në kam ashtë qu e tanë Kosova, po e bëjnë luftën balë për balë. E kështu kanga pushka, u banë binom i pandari luftës, për atë dhe lëmë t'ju që kretë jetën e patliri. Ta pa që më hake bërqë komandam në këtë festival, ta ruim si sy të balët brez pas brezi, ashtu si ku ti që e deshe aqë fort plisin, aqë fort këngën. Njëherit, ju dëshirojmë punë të mbarë organizatorëve, Alban Gashit, drejtorit përgjithshëm të festivalit, drejtorin e drejtorisë kulturës Këndër Merturi, stafit përgjithshëm të kulturës. Tani, kam derin të aftoj kryetarin e komunës, profesor doktor Zenon Elezaj, për të bërë hapin solemnet kësaj mbrëmjet parë të festivalit i këndojmë liris. Fjala dhe nderi për ju kryetarë. Të nderuar miq, mysafir të shtrejtë të Klinës dhe festivalit tradicional folklorik i këndojmë liris. Të nderuar përfaqësues të institucioneve të pushtetit lokal e qendror, përfaqësues të mediave, mysafir të dashur artist dhe artiste, këngëtar, valltar nga gjithë hapësirat tona etnike, mirë se keni ardhur në Klinën tonë të bukur. Mirë se keni ardhur në festivalin tradicional folklorik e mbar kombëtar i këndojmë liris. Në këtë odeon kulturor jam i nderuar dhe tepër i lumtur që në emër të organizatorit të shpallë të hapur festivalin 19 folklorik mbar kombëtar i këndojmë liris. Në këtë skenë për trinjet radhazi do të ngriten e do të këndojnë këngëtar e ansamble nga vendet të ndryshme të hapësirave tona etnike, nderim kulturës sonë kombëtare dhe universale, lavdi e përjetshme jetës e Muj Krasnicit, komandant Kapuçit, lavdi gjithë dëshmorëve dhe martirëve të kombit. Juris, i uroj punë të mbarë dhe të gjithë pjesëmarrësve garues në këtë festival suksese. Edhe njëherë faleminderit që jeni sot bashkë me ne në Klinën tonë të bukur. Përshëndetje ju them nga qyteti që bashkon kultura dhe ngrej murë qendër me ngjyra plot. Shembull këngësh e vallësh, folklorin e muzikën e traditës. Festivali i këndojmë liris, sonte po merr fill për të 19-ën herë.
data sotshme është datë që përkon edhe me datën e lindjes së komandantit trimit të pashoq Moj Krasniqit Kapuqi. Ai është heroi ynë dhe njëkohësisht është edhe prijes i këtij festivali. Është thyll burimore e këngës dhe dëshmi se kënga nuk njeh frikë, por kënga njeh liri. Edhe sot, sikur vite më parë, në këtë skenë do të ngjiten rapsod dhe valltar, instrumentist nga gjitha trojet etnike, me një kolorit veshjesh e kostumet nga tirqit galana të Drenicës, tirqit e bardh të Rugovës e fustanella lade. Sigurisht që edhe këtë vit kanë ardhur grupe artistësh nga gjitha trojet shqiptare, nga Kosova, Shqipëria, Tetova, Medvegja, Kërqova, Preshepa, Qamëria, Tuzi e Ulqini. Kufit janë cyrë kështu, janë me ne edhe arbreshët e diaspora. Shqiptaria është të madhe miqë, mbasë për to është derdhur atë shumë gjakë. Sot ka atë shumë krenari e dhimbje, por sot ka edhe liri. Festivali ka karakter garues, do të ndahën 15 çmime. Se cili bartë në vetër e ndësi të veçanë, por çmimi kryesor, është çmimi Muj Krasniqi, e për këtë do të vendosë juria në përbërje. Profesor dekan në Fakultetin e Artëve në PEJ, Hysen Nimani, Burim Krasniqi dhe koreograf Mehmet Gjemajli. Sponsor mediale kemi Radio Televizionin e Kosovës dhe në shenjë përshëndetje dhe falënderimi kërkoj një duartrokitje nga ana juaj. E tani pa humbur kohë, për t'i dhënë ngjyrë Shqipërie e jetë Kosove, do të fillojmë me ngjyrat gazmore që do të shfaqen para jush. Ansambli i këngëve dhe valëve Jehona Dugagjinit me udhëheqës Daud Gashin kanë përgatitur një mori këngësh e vallësh. I ftojnë në skenë këngëtarët nga ky ansambël të përgatitur nga vetë udhëheqësi. Ata janë Arjon Gashi me këngën Kosova Adem Jashari dhe Halil Gashi, këngë për trojet shqiptare. Pas këngëve kemi një kolazh vallësh të përgatitur nga koreografja Klinase Vlora Zhutaj e që vlen të cekët, se janë jashtë konkurrence dhe një koqirë të kësaj mbrëmje. Ti mirëpresim me duartrokitje.